O hacker, ne midis parkingit rrinë me sinin, le mua atje. Midis parkingit, o hacker, edhe unë kam lejt parking, po parking s'majt me vete, duhet ta mçefësh me një cep. Jo në parking s'keneti kurr. Po jo te parkingu jot, o vlla. Në parking kurr s'keneti, o hacker. Drejt parking dhe lavazho, për zotin, dhe lavazho. Në parking ti ke. Parking dhe lavazho, ore. Dhe çuna që drejtonin parkoje këtu, parkoje aty. Full. A bisha ti, a erdhe këtu me menu me ta lesh, të? Po që tipi ky? Po pse vetëm ju pas keni parking? S'ka qenë Marini te parkingu këtyre, ka qenë një 200 km larg. A e, as pak afër jo. Se? No. As pak afër jo, se me thonë gjysur larg. Turp të kenë, na kanë marrë ftyrën si hasion.